Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Jezus Krishti mund të na ndryshojë dhe të na transformojë. Vetëm ai mund të sjellë ndryshimin brenda nesh, kur lejojmë frymën të na ndryshojë. Nëse e lejojmë frymën të na ndryshojë, duhet ta lëmë dhe të na përdor. Apostujt morën forcë nga fryma e shenjtë për të shërbyer. A nuk duhet të jemi edhe ne si apostujt, të shtyrë nga fryma e shenjtë për të shpallur Ungjillin? Po të pagzohem unë me frymë të shenjtë, unë do të shërbej Zotit në frymë dhe unë do të ecë në vuajtje dhe në mundim. Dhe apostull Pali eci në përmes këtyre huajtjeve dhe mundimet. Në vijim juftoj të ndisht një pjesën e tretë mesajit, lejo frymën të të përdorë ty nga pastor Shkëlqim Baraku. Kishim ja dy shok në shkollë, të regon të një vajzë nga Erseka. Nuk është besimtare, ose të pak të nuk është e deklaruar besimtare, është një e afërmja jonë. Dhe vini në një kishë atje në Erseke, në kishën Ungjillore. Ata ishin temeri shkollës, që kur filluan të venë atje, ata janë bërë njërës të përsosur, thaja. Ata janë bërë njërës të përullur, ata janë njërës që mund të krenohesh me ta. Pra, dëshmojnë një që s'është besimtare, shikon dëshmina e Jezus Krishtit se ç'mund të bëj. Vetëm ti duhet t'jesh zemër but. Zemër butësia jote duhet t'jetë me dëtar. Dhe Jezus Krishti do të vi dhe do të banoj, do të ndërtoj banesën brenda te. Ka njerëz që janë kokë fort. Dhe ata e mbyllin derën e Jezus Krishtit. Mëse prisni kokë fortin t'jetë shu. Jo, nuk e dua këtë gjë. Ajo që bërtet është nevrik, quhet nevrik, gjakë nxehtë i themi ne. S'ka të bëj me kokë fortësinë. Sepse është gjakë nxehtë në këtë sekondë, dhe është zemër butë në këtë orë. Dhe Perëndia vjen dhe banon në atë orë, edhe e merr atë gurin prej strallit që është brenda te dhe fillon ta skalit. Ti thua, dhe ai pak më lehtë, më ëmbël. Është gentil Jezusi. Po ti ishte kirurg Jezus Krishti, nuk do të kishte nevojë për narkozë. As të bënde do një magji. Sepse do të punonte aq nga dal, aq me kujdes, do të ndante palcën nga koskat, shpirtin nga fryma, dhe ti nuk do të kuptonje asgjë. Dhe ai e bën të operacion brenda nesh, në shpirtin ton. Ai vetëm ai mund të ndajë disa gjëra. Kur të vi të bëj banesën tek ne, ai kërkon një banesë të shenjtë. Jo më kot Jezusi thot, kur ti më katon me mendje, ti je më katar. Kur ti më katon me mendje. Më përpara, një gjë e tillë nuk quhesh mëkat para se Jezus Krishti të vinte këtu. Nëse ti krye një mëkat, ti ishe mëkatar. Nëse ti bën një tradhti bashkëshortore, ti ishe mëkatar. Nëse ti mendonje për të bërë tradhti bashkëshortore, nuk ishe mëkatar. Por tani Jezus Krishti nuk është më atje. Nuk është më matan perdes. Jezus Krishti do t'i brenda të bëj banesën e ti brenda teje dhe ai shikon mendimet e tua. Kur ti fillon të mendosh diçka mëkatare, ti ke mëkatuar. Sepse plani është shkruar atje brenda dhe Jezus Krishti është duke parë. Ti je duke fshehur nga mua, edhe ja ke nxjerr Jezusit kthej në krahun tjetër. Jo, mos e lexo ti. Edhe ja ke vënë Jezus Krishti ta lexoj. Ja ke vënë Jezus Krishti që ta lexoj. Prandaj, bëni kujdes. Bëni një banesë, bëni zemër butë, lejoje Jezus Krishtin të hyjë brenda te. Sot të ndërtoj banesën e ti. Mos i nxirr pengesa, mos thuaj nesër, mos thuaj pas nesër. Unë dua të përgatit zemrat tuaja që ju sot të pranoni këtë zjarr të frymës së shenjtë, të pagzim të frymës së shenjtë. Këtë pagzim të zjarr të frymës së shenjtë, ju ta pranoni, ju të pregatisni dhe ju të apni zemra tuaja, sot, kush nuk është i pagzuar, të pagzohet, dhe kush është i pagzuar, të rimbushet me këtë zjarë të frymës e shenjtë. Amin? Po është gjë e mirë të jesh shërbëtor Jezusit?
Do t'ju pëlqente? Kemi 12 apostuj. Dhe në këta 12 apostuj, disa prej tyre shquhen më tepër, ose ne kemi më shumë informacion, por kryesisht kemi për Pietrin, për Gjonin, për Jakobin dhe për Judën, jo Juda Iskariotin. Por kemi dhe një apostull tjetër, mbas ringjalljes e Jezus Krishtit, apostull Palin. Dhe apostujt që kanë shërbyer më tepër, janë numëruar Pietri, Gjoni dhe Palin. Është dhe Mateo që ka shkruar Ungjillin si mbas Mateot, por këta kanë qenë në shërbes të dukshme si mbas Biblës. Të tjerët mbase kanë qenë gjithashtu, por nuk kemi informacion për ta. Dhe unë po ju nxjerr në krye vetëm dy, apostull Pietrin dhe apostull Palin. Do të kishit dëshirë të ishit si këta? Do të kishit dëshirë të ishit si apostull Pali? Apostull Pietri, edhe të duash të ishit plotësisht si ai, nuk mundet, sepse apostull Pietri ishte mik i Jezus Krishtit. Apostull Pietri e pa Jezus Krishtin që nga lumi i Jordan, edhe kur e çuan për ta kryqëzuar, e ndoqi Jezusin, e mohoi 3 herë, e pa Jezusin të ringjallur, e pa Jezusin që u ngrit lart në qiell dhe pati vegime e gjëra të tjera. Apostull Pali është në pozitën tonë. Ai nuk ishte që në lumin e Jordan. Ai nuk ishte dëshmitar okular, por bëri shenja, bëri mrekulli që vërtetuan se ai ishte një apostull i zgjedhur nga Jezus Krishti. Pra, ai ishte një apostull që u përdor nga Fryme Shenjtë, u përdor nga Jezus Krishti. Me zemër të pastër, sa veta kanë dëshirë të jenë si apostull Pali, të kenë komplet autoritetin, fuqinë dhe gjithë atë mençuri që Perëndia i kishte dhënë apostull Palit. Unë kam dëshirë. Shumë mirë. Po Jezusi tha: nëse birin e Perëndis, të Zotin e shtëpisë trajtojnë kështu, po me ju si do të cilën? Kush do të lerë nën, baba, motër, grua, ara, toka, pasuri, dhe do të më ndjek mua? Jezus Krishti tha, do të ketë 100 fish që në këtë botë dhe mundime. Do të ketë të gjitha këto të mira, 100 fish edhe mundime. Këtu të rriqen të gjithë. Po të pakëzohem unë me frymë të shenjtë, unë do t'i shërbej Zotit në frymë, dhe unë do të ecë në vuajtje dhe në mundime. Dhe apostull Pali eci në përmes këtyre vuajtjeve dhe mundimeve. Po t'i shikojmë që janë këto vuajtje, që janë këto mundime. E që gëzimi madhë t'i shërbesh Perëndis. E që gëzimi madhë. Jezusin e do të lexojmë. A i thotë se unë do të mësoj apostull Palin se si të vuaj për emrin tim. A i shena ime, unë do të mësoj se si të vuaj për emrin tim. Të gjithë njerëzit vuajnë. Dëgjoni diçka me vëmendje, të kuptoni këtë vuajtjen. Shumë njerëz kanë frikë nga kjo. Dhe unë do të them, është turp i madh të kesh frikë nga një gjë e tillë, që të vuash për lavdinë e Jezus Krishtit. Është turp i madh. Do ta shpjegojmë, do t'i më thellë. Është një mëkat. Janë shumë mëkate të njohura. Ka miliona mëkate. Çdo ditë lind nga një mëkat i ri. Jo çdo ditë, por çdo sekondë në planetin tonë. Po flas për mëkatet e njohura. Është mëkat që një vajzë të bashkëtojë me një djalë. E thon, as jemi të martuar, është martuar vajza, jo, bashkëtojnë, por nuk janë të martuar. Po pse bashkëtojnë dhe nuk martohen zyrtarisht? E po kështu është koha dashi, janë koha moderne, s'mund t'ja oprishin fëmijëve. Sepse po si pëlqevi, ikën, shikon një tjetër, një tjetër, një tjetër. Kjo është mëkat. Ky është imoralitet. Dhe unë kam dëgjuar dy palë njërës. Një që të krenojt, dhe të po martove vajzën, nuk është e martuar, por bashkjeton me një djalë. Edhe tjetëri është përgjigjë, ua, edhe ti e dakord me një, po s'ka dhe një gjithë, si jemi ne si në kone baba qemës, ne jemi modernë, ne jemi përparimtarë, si jemi të prapambetur. Është koha, këshu është në tërbotën, ne jemi ignorantë. E shekëzuar që vajza i bashkjeton me një djalë. E di që më thënë bashkjetis?
që po na bë mirë, rrimë ca kohë. Po nuk na bë mirë, pse të ndajemi në përgjyqje? Pse të rrimë me frikën po pasuria, po sa do ndahet, po si do ndahet, po kujt i takon, po çuçi takon, po tëra. Jemi të lirë. Edhe si ndajemi sot, natën e mirë nuk do vim më. Bye bye. Edhe vëmë në titri. Sjo vëmë, bashketojmë, bashketojmë. Edhe është e mirë. Dhe emrit më fani për shprehen kurvëri, ja ka në vend bashketes. Troç, kjo është kurvëri. Edhe ja ka në vend emrin bashkë jetes. Për ta bërë më moderne, për ta bërë më të plotë, për ta bërë më të pranushme. Nuk vuan njëri për një gjetë të tilë. Kurse një nënë tjetër, është futur në dhe e tërë familja, sepse mendojnë se vajza e tyre po bashketon. Asë nuk e merë, asë nuk e lethën. Dhe ata e nëzirë, ata e vuajnë, sepse e në të shenjtë, e vuajnë një gjithë të tilë. Dhe ndodhin shumë mëkate në këtë botë, dhe shumë njërës i pranojnë. Ka njërës që thonë këshu, o, mos ma lojë djalin, po e po vjetë, unë e joja prishetorën. Dhe të vjedhë njërë, të mësoj dhe vjedhin që është. Dhe ka njërës që kur dëgjojnë se fëmija e ti ka vjedhur, a i shqetësojt. Dhe diqberi një në një fshatë, diku, nuk po japem emrin, e vrau fëmijën e ti, e theri me thik. Sepse i thanë që vajza jote ka vjedhur në shkollë. I vajti mësusja dhe i tha, vajza jote ka vjedhur në shkollë. Edhe e theri. Shko sa e ka vojtur, sa është stresuar. Pra, disa njërës vuajnë disa jo. Një pjesë e botës vuajnë, një pjesë tjetër nuk vuajnë. Pak janë ata që vuajnë mëkatin. Të tjerët nuk e vuajnë. Një tjetër mëkat, një lojë mëkatit të tjilë, që është shumë i ndyrë. Me një të huaj. Dhe ishim në një sebeb. Tha, lutem Zotit tha vetëm për një gjë. Ditë natë, nëna e djalit. Që djali im të divorcohet me atë që është martuar. Kishte drejt, ishte martuar me një burr. Ishte martuar me një djalë. Dhe ajo nuk ka ngrit kokë që kur djali i saj është martuar me një djalë. Dhe po kërkojnë dhe të jashtë shtetit, jo këtu në Shqipëri, të adaptojnë dhe fëmijë. Ajo e vuan shumë. Kurse ky çift djalë e shumë i gëzuar, e shumë krenar. Ky çift djalë e shumë krenar. Pra, nëse ti shëntërohesh, nëse ti ke Jezus Krishtin, nëse ti ke frymën e shenjtë, nuk do vuash vetëm këto mëkate që janë kaq publike. Këto i vuan edhe një njeri që nuk do të di se ka apo s'ka Perëndi, por ti do të vuash çdo mëkat që bëhet në këtë botë. Çdo gjë e keqe që bëhet rreth rrotull teje. Jo vetëm kundra te, çdo gjë që shikon me sy, çdo gjë që shikon me sy dhe është mëkat, dhe njerëzit ecin në këtë mëkat, edhe në mëkate që mund të konsiderohen shumë të vogla, ti do t'i vuash në zemrën tënde, ti do t'i vuash në shpirtin tënd. Prandaj Jezus Krishti thotë do të kesh të gjitha këto të mira dhe mundime. Nuk është se do të vijë një mundim ekstra për ty, meqense ti je kristian. E kuptoni? Nuk është një mundim ekstra që vjen për ju. Por sytë tuaja apen, shëntëria juaj rritet, ata që janë të shenjtë, le të shëndërohen akoma, thot Jezus Krishti. Jezus Krishti është duke ndërtuar banesën e ti brenda jush, është duke pastruar dhe është duke kthjelluar mendjen tonë, duke ndryquar mendimet tona, duke ndryquar shikimin tonë, dëgjimin tonë, dhe çdo gjë që shohim të mbetet në mendje. Pra, nëse ne do të kemi mundim, ne do të kemi mundim të shenjtërisë tonë. Tanim pasi e kemi kuptuar këtë, do thot që unë nuk dua që ta shikoj mëkatin që është mëkat. Dëgjuat pjesën e tretë të mesazhit, lejo frymën të përdorë ty nga pastor Shkëlqim Barako. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com. Dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.